Unë jam bukurie bala, jam kombinace, kam 20 vjetë që jam martu me plakun, edhe jetoj me një ditë ma të vështirë. Tashti edhe kjo puna karantinës, ishe me myllë me mrena, as erdi kush me një mua, as të këtine të komunës, e dhe vite kryetari komunës shkote me makinë, e shkote shpërdate, kurse unë me burë plakë su mërë kush me mdanë nore një bidon ujë. Për mu, jo të metë, jo gjë, për mu, isha la bjetani, të vdesim që të dy, se unë nuk je bërbaloj dotë. U shpia që dë me shka, si u kanë thënë, që letë? Asë një gjë su më kanë thënë, vea se dëvim, sot e dëvim, ne se mu su më kanë thënë asë një loj përgjëgjë, mu pas një vektuve. Nuk u kanë thënë një loj që dëmi, shpia juaj? E, kanë nardi, kanë parë, maksimumit asë një gjë su më kanë thënë. Vinë, shikojnë, e ne morin në kokën e udhamarë. Ske asë një gjë, asë një gjë fare, asë letër, asë kur gjë. Dhe që kam bëjë që atë bënusën, asë një gjë. Unë nuk e me zorë me bërbalu, fare më. I kam qënë pa bukë, hapë një raftet e mi e shikoni. Si po laj borgjët e shirave dunjas. Mami në shpitimet, e disë të vdes në shpitimet, të vdes, të vdes.